Që është kja fjale ime? Ishëlla bëhat, në të bëhat. Në të punoj, në të bëhat. Se kanë herra këtë lojgje. Kështu u shprehën banorët e Qajirçanës të pyetur se si ju duket vendimi i pushtetit lokal për zgjerimin e kësaj rruge. Shumica u shprehën skeptik se do të realizohet premtimi dhe do të më njanohet trafiku në këtë rrugë. Kështu është shumë katastrofë, trafiku katastrofë. Këto, mirë edhe mirë edhe kërë kështë barekota, si ku me konë pale ku me kanë vëmë, ma edhe për të mise, ku mund që i këtheja, ti të të zikë ullën, a nek, dila ti, dhe përto, ku më ndrysh pa kapet, mirë është. Qështë si të bëtë, si të redhë, shumë mirë, amë, si të bëtë bëtë ajo, ku me ditë. Po, amë, ku do të qëkojnë këto? Ky masënsh, ky jeton, ky me familje masënë, ku ka me qëku, si të aprishë? Ku ajti, këtu zënreqet kur gjonë. Qëta, paj, mirë i kanë njënë që se lakoshin këtu në përherë. Puna e këtina dhe këtë rajnë, këtë... Valla nuk e di, s'ma mërme që do të bëhatë. Pse? Se banesët, u dhe në gushtë. Këtë ishtë me kohë, ja sotë. Vesh nuk ka të punu kur gjo, a. A me ndonë sa zgjidhje mirë në zgjatë? Jo, a zgjidhje mirë, normal. Jo beton në mbukë të nga qajri. Vesh qajri jam që këtë në drejgje. Që dronë këtë gjanë usë një ka ne, mo vira në honit, në falë një. Me zgjerimin e rrugës, objektet për rreth dhe të duhet të më njanohen. Kryetari i komunës Qajirit, Visarganiu, para 10 ditësh i tha televizionit 21, se pas 2 javësh do të nisë të informoj pronarët e dyqaneve. Kur nuk bese si bëhat kja, asë si mene bile si bëhat. Kja rrugë që të kome me djetë më njetë, djetë më njetë. Ju keni dyqan këto, apo? Edhe, a e denja ka mu largu dyqani juvë nësë zxanohet? Po, thënë që duhet më largu e më, alën nuk ka konkret në informatë që është të ndodhe kja. E më, si mas më një me temë që është të shkuje gjatë ko. Ko e bëgo prifatil të kales, të mi e jade me lebë, familia ima me deca, ras, sotu as, po drëshkava me familia, shtu da ti kashëm, me razbirësh. Që, ako do e, ako do nëse takva odluka, protiv zakone, e më nishtu, mislim, ne može me ništa i da sakaš to je to. Ne razbiraš? Koliko godini ste tu? 20 godini sam tu. 20 godini sam. Zeka vova burikčinica 20 godini. Kështu duke i këtë të shtun trafiku në rrugën Cvetan Dimov. Kryetarja Shkupi Daniel Arsovska ka thënë se kanë gjetur zgjidhjen më të mirë për këtë kaos. Që po vitet në e vetë të rëshin. Cvetan Dimov i ke ima cëllë ishod në rëshinje, kako shtë e vetë në pretë grajanit, e taka ke bide implementirano. Rëbuti me sukrat dhe në qalënikot, vë final në fazës me, zajedno kjo najavim e projektut, ne bisa kao pritveme, dhe izliguam, dhe kažuam nishto, za koje što su nego ima me dogovor, dhe kak izlizam i kjo najavim kako projekt za Qajirçani, me gjitha i za site grajani koje što tranzicirat një zove dhe në gradët. Kujtojmë se ndashtet e betonit janë vendosur para rreth 2 vitesh nga ishkryetari i Shkupit Petre Shilegov, me qëllim të regulimit të komunikacionit, por këtu trafiku vazhdon të jeti dendur për gjatë gjithë ditës.